po ta kishte ndjekur pak më tepër do e zbulonte sasia publike që mori Mreti Zok, që është afërsisht 36.000 sterlina në ar, e asaj kohe 1.5 milion dollar sot, është e gjitha e faturuar se si e ka shpenzuar Zok. Është faturuar. Unë personalisht kam gjetur mbi 300 fatura. Nuk ka nevojë për komisionet timore se nuk ka, nuk ka. Unë kam gjetur mbi 300 fatura bankare gjatë kohës që jetonte në Angli. Ai kam dhe studimi që si ka mbajtur 3 ambasada për 5 vite. Ambasadën e Egjiptit, të Stambollit e të Amerikës. Madje edhe sot do kam sjell edhe një dokument se si i çoi Fajkonicës 2100 dollar para vdekjes. Ja do të nxjerrë. Dhe i thoshte banka ky vdiq tani çfarë do bëjmë me këto lekë. Domethënë Zogu këto para dhe i tejkaloi, i shpenzoi për qëllimet e vendit luftës. Dhe sasia ishte aq e vogël sa mbesoni që ai kur vajti në Stambol mbas 3 javësh, ishte mbaruar gjysmë atyre parave. Nuk ka nevojë për komision timor. Nuk ka nevojë për komision. Ja ta dëgjojmë te zotin Lame. Ti japun faturat, janë 300 cop. Diçoj i kam kështu digjitale me email. Kreu i Partisë Shqiptare mund të besojmë ty. Deri atëre unë do të besoj ligjvënësin shqiptar që është parlamenti. Nuk e vënë në diskutimin që mund të kesh të drejtë. Dakor. Unë po them për dinjitetin e familjes mbretërore dhe për dinjitetin e shtetit shqiptar, kjo llogari e hapur duhet mbyllur. Kaq është e gjitha. Po është e mbyllur, më ta thash, ka studime për këtë gjë, është e mbyllur, kjo nuk është më enigmë, është e hapur. Për shembull, ajo që është enigmë është çfarë bëri shteti komunist me 2.5 milion apolona të konfiskuara me dhunë dhe shqiptarëve, ato është duke, nuk i dim ku janë. Po kjo e Zogut e dim si është. Mund të bashkojmë